Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë video, që do jetë një super video. Besoj që do ju pëlqejë shumë. Është ndër video që kam bërë blerë më shumë se asnjëherë dhe këtu do i ndaj me ju. Normalisht merret parasysh se jemi para një sezoni, pranverë, edhe kam filluar blerjet. Sidomos për ne vloggerët është shumë e vështirë të ndalojmë. Nuk e di se si mundet ne të ndalojmë, të paktën unë që jam e fiksuar mbas gjërave të reja, gjërave trendy, jo brendeve, por gjithsesi edhe brendet na pëlqejnë absolutisht, nuk e vëmë në dyshim. Kjo do jetë një super video, si që thash, ka shumë gjëra për treguar, kam bler syze, kam bler këpuz, kam bler të Zara, të Bershka, të dyqani im që kam marrë veshje nakt, kështu që nuk e di nga t'ja filloj, janë shumë, këtu është bërë një super rëmuj, nuk e keni idenë, por është një rëmuj shumë e bukur që mua me pëlqen, kështu që me zi po presi, ndaj me ju dhe juve të linjë opinionet tuaja këtu poshtë, kështu që shpejt, kaloni dhe bëni një subscribe, bëni dhe një comment, një like, edhe të shohim se çfarë unë kam blerë. Fillimisht, dua t'ju tregoj se edhe tek brandi im Amitja, kemi lançuar të gjithë koleksionin e pranverës me kostume sportive. Dua t'ju tregoj pak të dashurinë jeshile. Kjo është me të gjata, por vjen dhe në versionin e shkurtër. Gjithsesi, besoj do kemi një video tjetër ku do ju tregoj të gjithë koleksionin e Amitja, edhe se si mund ta kombinojmë. Sot ka qenë një ditë vërtet shumë e lodhshme për mua, nga mëngjesi deri tani jam marrë vetëm me shooting, kemi bërë fotot e Amitjes, i kemi lançuar, kemi postuar contentin në feed, plus që me klientët, që po merret dikush tjetër, absolutisht nuk e bëj dot, kështu që thash, mjaft të shtypa këtë videon, se sa më shumë ta shtyj, aq më shumë do mblidhen gjëra këtu. Më mirë për juve, po më keq për mua, se nuk do di ta menaxhoj videon. Pa humbur kohë, ja fillojmë. Si që thash, kam bërë shumë blerje, kam bërë për verën, pranverën, kështu që, pra, do më thëmë për plazhin në këtë rast, se verë, pranverë, gati të njëjta gjëra. Tani, dua t'ju tregoj, meqense me besoj e keni parë, por thjesht po ja u tregoj se do jetë njëra nga vajzat që ndoshta është interesuar ta di, kështu që po ja u tregoj. Kam nisur për ta bërë këtë video më përpara, por që nuk e bëra dot, nuk arrita ta bëj, kështu që po i tregoj te kjo video. Atëherë, kam bler këtë bomber jacket, këtë jaketën bomber që janë shumë në mod tani, por sidomos në ngjyra. Tani, të them se si dhe ku e kam bler. Këtë e kam bler tek Bershka dhe kam marrë tek seksioni i meshkujve, ishte një e fundi dhe ishte XXL, apo XL, jo, ishte XL, pra një XL, ishte te seksioni i meshkujve dhe ishte i fundi, ma besoni, s'besoj se do gjeni tjetër, se më keni pyetur aq shumë, kështu që më vjen keq për ju vajza që e doni dhe nuk e gjeni dot. Shpresoj të gjeni ndonjë model si ky, por në ngjyrë tjetër. Edhe këto mi kje parë, por për ja u tregoj, i kam bler tek Bershka. I kam marrë masa medium, pasi unë i merja mas LM, por këto të gjërat, nga që janë stili gjërë, rinë shumë të gjërat, dhe në bej jam gushtuar shumë, si janë të pësuar. Kështu që thash do i marrë medium, i provova, isha vetë të Bershka, kështu që jam shumë e lumtur, këto kanë qënë gjetja ime më e mirë, po i kërkoja një palë të tjela, po se do i gjeja dhe në këto ngjyre, ishte fatë. Nuk e di, ishte fat, asë nuk shkova për blerë këto. Thjesht, shkova se donë të konata besoj e një parë dhe të vloguj, të pinim një kafe, kaluam të tegu, ke përshikojmë dhe ajo bleu, së donë të blinde, shumë gjëra. Kështu që edhe këto besoj i keni parë në Instagram Alda Roa, nëse jo, kaloni dhe shikoni outfitin që unë kam kombinuar. Dua t'ju them që këto veshje që unë do t'ju tregoj sot nuk do i tregoj të veshura se si rinë, sepse është një video shumë e gjatë duke treguar të gjitha gjërat, që pris një video tjera që unë do t'i kombinoj, ose edhe kaloni në Instagram se sigur gjitha kombinojnë direkt sa bljen. Ndaj, në që se jeni kryos se si rinë, kaloni në Instagram. Tani, shkova dhe e tjetë, këmeshku i thash, okej, pa i marrë një gjëpurit se
ta marrë me të mira. Rogeri ti mora këtë bluzën më të shkurtra. Ishte 20.000 lek, por më pëlqeu se ishte goxha e trash, stili është shumë i bukur, pavarësisht se Rogeri do pak slim fit, por janë shumë të bukura me tuta, ti veshësh, janë super, por dhe me xhinsa. Ngjyrën e kapana, më pëlqeu shumë prerja, 20.000 lek e vlente, e mora, më pëlqeu. Asgjë tjetër s'më pëlqeu atje, por çfarë marrë të ditë tjetër? Nuk mbaj mend. A marrë gjë tjetër, një se këto ishi. Të janisim me Zarën. Do të regoj gjëra që kam bleri Roy. I kam bleri këto kostumin me këto Mickey Mouse-i, me këto koka dhe Mickey Mouse-i. Sa të bukur që janë o zot, me zi po presja vesh, kur të ngrohet më shumë kohës dhe të njërë shumë ftohët. Ja, dhe bluzja. Janë shumë shumë cute edhe të bukra. Edhe nuk kurse ishte shtrejt, seti ishte 12.000 lek. Duke 12-10, diçka atë 25-26.000 lek shkon dhe seti. Shqin super bukra. Gjithashtu, i kemi hapur se nuk rinim dot. I mora ca një dy bluza, tre bluza, që erdhen këtu të kjo e paketuar, tre bluza si këto, pambuku, me kratë gjata. Unë ja vesh tani edhe por si për një pullovre ose bluze pak më trash, më pambuk. Edhe ja vesh këto dhe si të ngrohe dhe pak koha që nuk kalon dot me mantë të shkurtra. Para se të kalosh me të shkurtra, unë i përdoj këto dhe me pëlqyen ishin tre copë. Tre copë sa kushtuan? 18.000 lek. Tre copë edhe një portokalli, por që e pëlqen, Roj pëlqen gjyrat, pëlqen kuklat, i pëlqen shumë gjyrat e ndezura, si duken normalisht fmi, duken shumë bukra. Edhe ka mbajtur veshur një dy ditë, si që kam thëmë, po i pa gjyrat të reja, i do t'i vesh direkt. Edhe këto dyja, shumë gjyra bukra, shu që ja mora. Për Rojnë kam marrë dhe këto, që të mbarojmë dhe me Rojnë, o zotë së një. Kam marrë këto shapka, që në gjajnë si Easy, Adidas, që janë dhe për tritur, po këto nuk prisja që të kishtë edhe për Rojnë dhe janë shumë bukra, mund t'i përdojrë dhe shapka dhe sandale, që ka një satë bukra që janë. Më përqeju shumë, kishtë edhe ngjyra tjera, po më përqeju kjo ngjyra nude. Shumë e bukur. Vetëm se duhet t'i blej dhe unë. Nuk e di pse si bleva vjetë, por duhet t'i blej unë që t'bëjemi të dy meqi-meqi. Si kemi filluar të kombinojemi, ka filluar Rojnë, ke qef kamrën, ha dhe bëjmë video, ha dhe bëjmë foto, merë poza, që do e bëjmë. Tani, t'ja njësim me gjërat e mija. Fjellim ishtë, tharë që kësha marrë dhe diqka tjetër. Tek Bershka ka marrë po edhe një palë tjera pantolona të zeza, këto, me gjepa, dhe këto e me gjepa, janë ta mam cargo pants, do më thënë, keni parasysh, si që po i mbaj këto kote fundit, por edhe ka ndalë shumë në mod, i mora tek Bershka, i mora, atëherë, 20.000 lek kanë kushtuar jeshile, 35 kushtuan këto të zeza, 55 kushtoj bomber, kushtuan disa. Qa kemi tjetër? Kemi këto këmishën nga Zara, që është super bukur se ka këto formën brapa. Pra gjithë shpina është jashtë, vinë këto lidhjet këtu, shkojni? Por prejë një ka super bukur, gjatësin ishte, sa kam parë, shumë yllë. E adhuroj, se është diçka ndryshe. Kjo kushtoj 35, dhe me përqaj shumë zi po pres të avesh, të kombinoj. Me gjinëse, me pantolona të shkurta, dhe jetë super bukur. Me zi po pres, nuk e di, ka shumë dhe di që të më thoni ku po i qonë gjitha këto, nuk e di. Nuk e di, nuk e di, nuk kam fjallë, nuk di si doja dalë me gjithë të gjërat. Tu kemi një crop top të zi, por, unë këto e kam prositur para një javë ca, është shumë i bukur, i zi me lidhje. Por këtë, po e them që tani nuk besë se dojë mbaj, se më kanë arë disa kropën nga dyqanim, edhe ishën pëthuaj se të njëta, nuk përse këshin e ndryshim, plus që kam porositur dhe një bati në këto forme në këtu lartë me lidhje, dhe nuk besë të mbaj, se edhe nuk e vle, 28.000 lek, kjo gjoja vogël këtu, kur ndërko, unë kam plot. Që që këtë, po e them që tani që më të akthej, ose më të ndrojë, dhe më thonë këthim, për të margjëra tjera se kam arë dhe këto pantolonat e shkurtra, tek Zara. Nuk e di kur i kam pas mentum, kur i kam porosit, me thëndrejten. Por këto pantolonat e shkurtra,
kushtonin 40.000 lek. Okej. Kan motive dhe janë të bukra, me këmish, me bluzat bardha, me kanatier, ose me ngjyrë të fortë, do ishin shumë bukra. Por janë goxha të holla, të lehta, nuk e di, janë shumë të bukra, por absolutisht nuk ja vlej për 40.000 lek. 40.000 lek mund të marrë një pal gjinse, ose diçka që jo ka vlerë më të madhe, plus, i provova dhe zinxhiri nuk më rrinte, dhe isha kështu, yes! Nuk më rrinë, sepse më pëlqejnë shumë zënë të lehta, më pëlqejnë motivet, janë shumë bukura dhe veçanta, ndryshe nga gjitha pantolonat tjera të shkurtra që unë kam, por nuk jam vlejnë për 20.000 lek, dhe isha kështu, shqyqyr që nuk më bëjnë, se nuk më ngelin më ra, shqyqyr dhe këto do kthehen, yes. Atëherë, këto e një dashuri dhe jam shumë e sigur të mos kalonin fare të Zarës, janë sold out. Por, unë i kap gjëra direkt sa dalin, disa, se disa që janë super bukra, s'ka shansë t'i kapish as kur të dalin, nuk e di pse, por, arrita të kap këto, këto e me këto punimin kështu, janë shumë bukra. Janë pantolonat të gjata, po janë për plajsh normalisht, për bikini, kanë këto materialin kështu, janë me dhia dhe nuk e di që t'ju them. Ja dhuroj, sa e kam parë kam thënë yes, janë gjëra që unë po kërkoj. Ka dhe sigurisht kropi që bëhet set. Kanatier është shkurtër, është kështu praf, të dyja bashkë set. Por që unë këto më t'i vesh me diqka tjetër, edhe këto më t'a vesh me diqka tjetër, të setin absolutisht që të t'a mbaj, unë e mora masa largë. E sigur që nuk dhe e gjeni, mos më pyesni nëse nuk ju del. Kropin e mora masa medium, unë i dua vetë me rrinë pak të gjëra, këto kushtuam 35, kjo kushtoj 20, kështu që 55 seti. Qëse si jam shumë e lundur, dhe pse jam pak shtrejt gjëra vere, jemi shumë të sigur që nuk është se i mbajmë shumë të verës, dhe më thënë i veshëm 2-3 herë gjatë gjithë verës, sepse nuk i delë radha, për shumë të të mjët, nuk i delë radha, por qëse si, të veçantat janë veçanta, s'kemi qa temi. Edhe këtë gjëja që më ndoju të regoj tani, është super veçant dhe super bukur, se e kam parë, tash, wow. Është kjo body, me këtë si golf, që ka këtë hapsiren këtu, mund që nuk kam gjoks, për shemë e kam të vogëj, nuk e di sa bukur që ja të regon, unë jam shumë e lumtur që s'kam gjoks, nëse të ndo njëra që s'ki gjoks, asë njërë nuk e kam pas problem që nuk kam gjoks, kam qënë gjithmonë e ljumëtur, kam veshur gjyra të hapëra, do më thënë, i kam veshur me lishë mëri dhe ta mamë si ato modele që s'kan asgjë, rrinë shumë bukur, me pëlqe se ka një gjyrë, shikojnë i pak sa një gjyrë të bukur që ka, ka një pana shumë të lezeqme, shpinën e ka të gjithë një ashtë, unë kam pantolona pana, kam një kosën pana, nuk e di, të do të kombinojnë me shumë gjyra, me si pres, edhe pse shumë e hapur, verore, pra do t'a vesh darkave në verë, që që po, me këto më karë dhe një nas, shqyqyr që e kujtova, për pak sa nuk tha shqyqyr, si këto të burritim, shqyqyr, shko një pak këto nasën, e di që kur e porosita, thash po rizikoj, më pëlqeu shumë, është dru bashkë me gojnë, nuk më bën asë njën nga këto, më bën vetëm këtu të nasa martesës, por, për ndo një kombinim të bukur, është shumë e bukur, është si vezë. Unë një jeti kam shumë të mdhaja, kështu që e dija se nuk do mbonte, po thash po e marë, po rëzikoj, nuk e di nësa aksesorët këthehen, nësa mbajnë men, përshemu që rapët, nuk këthehen, nuk e di, nuk e kam provuar të këthehen në njëra aksesorë, kështu që nuk e di. Gjithsesi, do i të regoj pasaj këpucat, sot sa janë në qëto kutia, me kanë dimuar që fusë të gjithë sezonin e dimrit në kutia dhe rinë shumë mirë, për shembull ose të rojt, në probat e rojt, të marrë kutin tjetër. Ju tharë se këtu të rëzohen vetë, ma qinojnë. Kjo është kutia që mora sot. Por, kam porositur një tjetër gjaket, kjo është gjaket pink, po është pak më zbutur sa ajo që ju kam të reguar në fillim, pasi ajo ishte neon, ishte këgja e fort, mora këtë plus që e në gjanë si fustan, do më të në ka një prejë shumë të bukur,
shikojni. Gjithsesi unë do e vendos, do mundon t'ja vendos paktën të Zarës linkun poshtë që ti ke një më kollaj dhe për t'i parë nëse janë sold out. Është kjo këtu, vjen e gjatë, vjen me një pull dhe kapet këtu. Unë në prosita set, po jam shumë e gënjur nga Zara, se në përgjithsis aty i paraqet set dhe po ta shikosh në foto, duket si kur vërtet është kostum, po nuk është kostum. Unë prosita dhe këtë fundin që është pantolon mbrapa, për fund para, ishin veshur set me këtë, por po ta shikoni, kjo është shumë ndezur dhe kjo është shumë matë në krahasim me këtë. Nuk e di, nuk më pëlqeu. Plus nuk rinjen bukur, se normalisht nuk një provoj direkt. Kam përshtypjen se edhe këto do kthehen. Sa ishin këto? Mos ma vini re se nuk i shikoj. Kur i prostis, po më pëlqyen, bëj sikur se shikoj çmimin. Këto ishin 30. Nuk më pëlqeu shumë se si rinjen. Besoj se do i kthej. Edhe normalisht unë në prosita që seti, mora dhe këtë kanatjer në voçkël pink. Kjo me gjaketën rinë okej. Okay. Rinë okej, okay. Kështu që i mora, ti shikoj dhe njëherë do t'i mendoj mirë, për pantolonat e shkurtra nuk besoj që do t'i mbajrë, njëherë t'i rojë. Mami, si mami? Kam po vej një rëmuj. Doktore! Hajde ma, hajde themi këtu hello. Hello! Hello, si jeni juve? Si jeni juve? Na kam marmalli për juve. Si jeni mirë këtë juve? Unë do bërë një influencer i vogël, do ja marmalli. Ma të marmalli. Më do ja kaloj mamit. Më të kaloj mamit. Unë do hap një kanal timin. Por që do i ditoj e vezu, nuk e kam dërmen të editat dhe video dhe lërloj. Bëj më që bëj një me e bëj një dhe video të lërsh. Sepse me gji për ja dal me të mijat. Me gji një dhe me vjo. E, o kuptuat? O kuptuam. Tani, Roy me vërtet gjithmonë kur shikon rëmuaj në për shtëpi edhe kur pak të katastrofen që kishtë ndonër këtu. Uqmen dhe mami? Pa. Shumë rëmuaj? Pa. Si do ja bëjmë? Dhe pastroj? Po. Kush dhe pastroj, Loj apo mami? Loj për mami. Kush dhe pastroj, mami apo Roj? Mami për Loj. Të dy? Të dy. O, jetoj, ma të dua shumë. Tani, thuaj baj mami? Baj! Kalosh i bukur. Kalosh i bukur. Loj ju puq. Në Loj ju puq. Ju duan shumë? Duan shumë. Shumë mirë. Shumë mirë. Puqi që gjitha goca që duan vetëm lojnë. Jo ato të mija, së unë do i puq vetë, ha. Puqi ju dua shumë. Du mam, shumë. Ajo të njime, të këtë këtë. Baj, baj. Halofi. Ikta një se pëtë prejtë babi, ha. Pëtë prejtë babi. Bëllja mami derën se ka zhurë ma dhe. Bëllja derën mama. Bëllja derën. Unë the mu s'prish, ti shko në mërë buskuqin e mami dhe e prish. A the, okej, nuk do prish asgjë, shko lirë atje, su bërë e pisë. Na bërë kish robat edhe na i bësh pisë. Mik? Këshu, gjyrash, ndodhin kër është rojë. Tani, prit, barë me Zaren. Të tregoj dhe këto qizme që unë kam marë, janë qizme cowboy, dhe më thënë, janë stili cowboy. Dhe jam shumë e lumtur për këto, e dini pse? Se gjatë gjithë sezonit, të gjitha këto qizmet kanë qënë minimumi 130. Dhe thash, kam shumë qizmet të zeza, do i blej për 2 outfites, do i blej 130. Kështu që, këto ishin nga 65, i mora me ullje 35, pra 30.000 lek ullje. Nuk janë lëkur 100%, se unë në njafë shumë mirë lëkurë, janë inkilit. Por, ma besoni, merë një qizme dhe inkilit, rrinë shumë mirë, jam më të leta, më të rahatshme, se nuk do vdesi me këto lëkurët, kështu që janë të dy, pala dy që ka marrë këtë vit të materialin inkilit, edhe gjenë shumë më mirë, janë shumë më të rahatshme, se asë nuk është se prishen, nuk e kam këtë frikën, se i kam provuar. Kështu që,
i mora. Jam shumë e lumtur për këtë. Do i tregoj gjërin tjetër. Çizme të tjera. Super shtrinta. Mami, çfarë po bën? Mos bëj zhurmë, mama. Mos bëj zhurmë. Mora këto qizme, janë shumë të bukura. Këto po janë originale, duke në qënë material, qënë prejke. Janë super të bukura, por këto janë pak sa si shumë të shtrinta. Këto kushtuan 130 lek. Oroi! A të tha mami, lere mami, lere atje të kutia, nuk ka gjë, më se fut. Po mu ma shmë dërshidin janë qizit. E, këto janë 130.000 lekë, kështu që unë do t'i marrë se janë shumë veçanta, i kam marrë rrotull, ka 2 muaj që ju vi rrotull, i shikoj, them, ok, janë shumë shtrejt, do t'i vesh vetëm 1-2 herë, por prap, këte janë shumë fashion, pra, këto janë super fashion, i shikoj në të gjitha, Fashion Week, si Milano, si në Paris, ku do i kam parë, jo këto, por pak a shumë të ngjashme, dhe kjo lloj gjatësie qizme është super bukur, se mund t'i kombinoni dhe pantallonat të futur brenda, dhe në fustane dhe më të shkurtra, janë super bukura. Si kam të gjitha gjatat, e mundshme, edhe të gjitha ngjyrat. Tani, mbaruam, mbyllëm zaren, të hapim nakt. Kjo është kartoni, e kemi më kartoni amitja, por do ja të regoja, të gjitha me etiketa dhe të gjitha të reja dhe të bukra. Po filloj me këto t-shirtin e bardh, bluzën e bardh, që është shumë e bukur, është oversize, ka një punim shumë bukur, më përqe që ka këtë të qafar shumë rrethore, më përqe që janë kratë rëna, shumë oversize, sepse kjo është masa së dhe prapër shgëgja oversize, ma gjinoni pak të merë një masë më, po janë shumë e lumëtur me së se në rrinë ta mamë si që tua unë. Të gjitha janë Nakt, Josefina. Hair by Nakt. Të gjitha këto që po ja u tregoj, i ka marrë të dyqani im. Kështu që, kaloni të Alda Dreamland, vintish, se do i gjeni jo këto për të ndryshme, se janë të gjitha po thuaj se një, ose dy. Ka marrë dhe një tjetër krop, që kjo është material lino, edhe vjen në këtë... Si që pëthoja se u bëj një zhurmë e madhe, këtu më falni, por që normalisht ju që adhuroni, dashuroni rojin, nuk pa vini fajn. Kjo është pra një krop, ka këtë lidhjen këtu, është materiali lino dhe mund t'a vesh gjatë verës me një palgjinse ose me pantolona lino se edhe nga ato kam. Shumë e bukur, thash, ta marrë se kombinojë. Ka marrë shumë në gjëra krop. Këtu kemi marrë një fustan me këtë punimin shtu, shumë i bukur, ka shpinën kështu, vjen i gjatë dhe ka një qarje këtu, dhe në gjyra shumë i bukur, mua më shkon shumë me sytë, edhe pse edhe jeshilja më shkon, sa unë i kam sytë jeshil, jo blu, gjithsesi, shumë i bukur. Këto asë një nga këto s'kam provuar, asë nuk ja kam idenë, se si mund të rinë, i bëra pak zoom, apo tale pak më, pak. Që të shkone më mjerë, kam halde. Më falje. Mora dhe këtë, do thoni ju pse bleni të Zara, kur ti ke tek dyqani jo. Ja, paka shumë si ajo e Zares, pinku. Oh! Atjerë. Është pëthuaj se njëti material, dhe i diku i njëjti model. Që mora tjetër? Mora dhe këto, në fakt, kështë krop, ka në tjere e shkurëtër, por me nxonë si roba banjëm, duke që është besoj, vishet edhe për në plajsh. Që që e mora se më përqen e bardha në verë, në qëse dohanim të bëjmë atë trupin e bukur, edhe në gjyra qokolaj që unë marrë me tre herë të vajtur në plajsh, unë marrë shumë shpejt në gjyrë dhe janë super bukra. Sigurisht që kanë edhe mbathjet e bardha. Është shumë, shumë i bukur ky seti. Ah, kam një tjetër kanatiere të shkurëtër, që është
e thjesht që duhet për xhaketa, gjëra, por mund ta përdorin dhe verës. Është shumë e bukur dhe mbrapa është komplet shpina jashtë me këto lidhjet. Edhe e bardhë me këto punime kështu, është shumë e bukur. Kaloni, nëse jeni goca që jetoni në Durrës, kaloni nga dyqani se ka shumë gjëra të bukura. Edhe juve na undani, po nuk arrim ti postojmë gjitha, kështu që mos na vini re. Këtu kemi një pal tjera rroba banjo, Pretty J Pack. Pa. Këtu janë bathjet, janë braziliane, janë shumë bukura. Edhe përveç se braziliane nuk janë ato që janë vinë shumë të hëmë. Të holla. Janë dhe pak që vinë beli lartë, se e kam që e fungështu. Edhe këto janë shumë super të bukra. Pra, në verë, e dim që ngjyrat janë shumë bukra, kanë gjallëri, kanë jetë. Po si e bardha me zezën, në trup, qokolatë nuk ka. Pra, duhet se s'bën të keni një pal rroba banjo të bardha, një pal rroba banjo të zeza. Ju vajza që jeni me trup shumë të bukur, të bardha duhet i keni se s'bën. Ju vajza që keni trupin pak më të kollë, duhet të mërë një zezat i keni si zbën. Nërsa të bardhat, nëse guzoni, mërëni. Por unë dikur, kur kisha shumë kile më shumë se sa duhej, nuk kam guzuar t'i veshë. Tu kemi një tjetër kanatjarë të shkurëtër, është e zezë, thash okej, ta marë se mund të më duhet për ndo një kombinim. Edhe pse kam plot, nuk e di, do më thëmë vetëm marë, dhe nuk e di nëse ju del koha për t'i veshur të gjitha. Jo, por hajde i more. Kjo është shumë e bukur, është një krop që vjen këshu transparente, është për në plasht, pra ja hedhë si për rrobave banjos, me këto lidhjen, dhe për shembull me një fund të zi. Duhet të fikë të dritën, se më nuk po e kuptoj mirë. Jo. E, jo, kësha më shumë. Okej, tani. Edhe, këto mund të avesh me një fund të gjatë. Të gjatë ose të shkurëtër, në më thëndërit të gjuri, kam si ato. Të kisha pantolonet të zeze në këto material, po shpresoje që të vinin, po nuk e erdhen. Nuk e di nëse doja qep, doja rita qep vetë, ta bëj se, se shumë e bukur ashtu. Kemi një tjetër body që është shumë e bukur në formë bluze. Është kështu pjesa lartë dhe pjesa anash vjen e hapur me këto lidhje në këtu dhe kapet të man body. Kjo, për shembull, më pëlqen me këto cargo pantolonat cargo, që janë shumë të gjëra dhe ti nxjerr pak këtu anësore, do jetë super, super, pra ato e kam marrë. Mund ta bëjmë set këto të hollën, për plazh mund ta bëjmë edhe me këto të bardhën, sepse është e njëjta, thjesht unë, kjo është për të lidhur këtu, është fund, për t'ja vendosur si për rrobave banjos, e mora ta kem, nuk kam të bardhë, kështu që e mora ta kem. Një tjetër bluze, crop, o zotë, qita crop i kam marrë. Unë jam dy ekstremet, o jam XXL dhe kaloj këtej pastaj që jam crope, me shpinjasht. Kam një gjëtë mirë që unë i paka shumë i përdoj gjitha stilet. Nuk vishem, stili që nuk vesh shumë është klas, dhe më thënë klasike nga koma të koka. Më përqen të ndërthur klasin me casual, ta ndërthur gjdo stil, sportiven me pak klat, dhe më thëmi një gjaket, ose një tap, që përqen ta ndërthur se sa të vishëm komplet klas. Ka marrë dhe një tjetër krop të fundi, që vjen po dhe kjo me lidhje poshtë lartë, nuk e marrë vesh për e veshur, kështu që e mora ta kem, dhe e fundi që ka marrë nga ky koleksion, jo koleksion, por ky furnizim i dyqanin tim, është ky fustani. Ka një ngjyrë menti, është shumë të bukur. Por është kështu për plazh normalisht, dhe këtë nuk e kam provuar se si rrinë. Nuk e di, asnjëra nga këto nuk i kam provuar. Erdhe mami? Pa. Bravo. E si babi pistolet. Po luam me pistolet? Mhm. Plashe. Shko tani luaj prap. Zemra ime. Tani do ju tregoj, i treguam gjitha veshjet, besoj.
Do i tregoj dhe këpucë që un kam bler. Fiksimi im kanë qënë dhe arrita të gjej një faqe, të gjitha përthejt se faqet nuk gjeja numrin tim ose ngjyrën që doja, plus që ishin edhe më shtrenjtë, dhe kjo faqe un arrita të gjej dhe pak më lirë edhe ngjyrën dhe numrin tim. Plus mora dhe këto Nike Jordans, do më thonë janë pa qafa, janë këto portokalli, sigurisht i kam veshur, janë kështu, janë shumë të bukra. Kam guxuar si asnjëherë tjetër, kam arritur të blej atlete me ngjyrë. Siç po thoja, kam guxuar të blej atlete me ngjyrë. Nuk ka ndodhur kurrë më parë, realisht, por tani normalisht edhe janë shumë in, por të gjitha atletet e mia janë të bardha, gri, të zeza dhe normalisht për pranverë doja të fyj. Pa mos të punohem më shumë, t'ju tregoj dhe ju balancat që unë kam marr 550, janë nuk e di. Nuk e di, më zi kam pritur. Janë super të bukra, janë të rahatshme. Ok, deri diku nuk janë më të rahatshme të mundshme, po janë super të bukra, janë super in, janë shumë fashion, i kanë të gjitha fashion icon në për bot, nësi të dhe thanë, në të shtu. Daj, i bleva, i mora dhe jam shumë e lumtur për to. Roj, nëse lu e lullen, mami. Ok, po ne eram dakord që ti mos bësh zhurmë. Ok? Në rregull. Atëherë këto ishin dhe këpucat që mora. Të fundit që do ju tregoj janë syzet. Syzet janë super bukra, janë super fashion, janë syze që unë nuk i kam këto lloj modelesh, as të prafërta, janë hera parë që po vlej këto stile. Kështu që ndaj i mora. Po filloj me këto nga Kenzo. Të gjitha janë originale, unë kam përsëritur nga një faqe online. Nuk jam bashkëpunim, i kam blerë, kështu që po ja u tregoj. Dhe nëse interesojni, kaloni në Instagram dhe do ja u tregoj dhe faqen ku unë i kam blerë. Janë këto Kenzo të shu, që janë super stili bukur të zesa me këto detaj. Nuk ka gold, në fakt, a silver, por po i vendos për juve dhe t'ja u tregoj se si duka. Uikën! Okej! Ja, shikojnë pak, stili janë shumë bukra, më shkojnë. Pak e shumë të gjitha, kam një strukturë fëtyre që më shkojnë gjitha, në fakt. Ose këshu më duket mua të pakta. Okej, më përqenjë shumë, edhe me të lukun e pastër, dalin akoma më në pak, janë shumë bukra. Ja ku kam dhe certifikatën, mbështjelljen, gjitha që i duhet. Këto, kam marrë tre palë. Është e parë që unë e blej si firë, është të këtu, Arnete, Arnete, në dje, thash mira po jo. Me sa kuptova është firëm shumë e famshme në Angli, në Londër, kështu që, se të gjitha kanë ardhur nga Anglia. Edhe po ja u të rëgoj, pëse të keni parë nga foto në Instagram, kjo është mbështjelja, dhe këto e syzet. Okej, kjo është e parë që unë vesh të syzet. Dhe më thënë, në këto stil janë super të bukra, janë super in. Kjo është trendi momentit, nëse si u pëlqenë, kjo është trendi, s'kemi që farë i pojmë. Po mua më pëlqenë, rinë shumë bukur dhe janë super fashion. Sot i kisha tek seti i Amitje dhe i kam veshë me gjitha kostumet, ishin super bomb. I marrë në syshë. Okej, i marrë në syshë. Unë i marrë në syshë shumë gjërat e mija. Nuk e di nëse më ndodhe juve, për diçka që mua me pëlqen shumë, ose do t'a bëj me njollë, ose do t'a gërvisht, ose do t'a prish. Kjo që... jam shumë keqë. Aaaa, këto që unë kam marrë janë... Balenciaga, baby, Balenciaga. Këto janë koleksioni më ri i Balenciagës, do më thënë në këto stilin cargo, që mua vëqenjë. Janë super të bukra, shikojnë një këto detajnë këtu. Stili është super yll, janë kaferët. Unë jam marë pak me ullje, nuk janë në qmimi mineral, se normalisht kushtojnë pak sa, por janë wow.
Nuk e di, janë super të bukra, më zi pres t'i vesh, t'i kombinoj. Si me ndoni? Janë super të bukura. Dhe mi kapim që ka që në mëngjes, që është akoma në fityrën time. Ok, me ka kapur qik budaliku, mos ma vini re, por qitë të gjëra të bukra që unë ka blerë për vetën time. Normalisht nuk besoj se jam e vetmja që lumturia është në maksimum. Ok, të janë adhurim, nuk e di se si do janë dalë do më humbin. O zot, mos ja dhe unë, se po ja vura do të vërte. Tani, të gjitha ishin këto blerjet njerëz, të gjitha, nuk e di nësi u pëlqyen, unë jam shumë e lumtur për gjitha blerjet. Jam shumë e lumtur për të gjitha blerjet, shpresoj t'ju kem ndihmuar ose uroj t'ju kem pëlqyer zgjedhjet e mia. Normalisht jam shumë e lumtur për edhe pak e zemërzitur se kur kthej sy dhe shikoj që kam shpenzuar shumë lek, mërzitem, por prap lumturohem, por prap mërzitem, nuk e di, nuk e kuptoj dot veten. Nuk e di nëse u ndodh dhe juve, po ndodh dhe mua, vetëm mua, kështu që më komentoni. Ky ishte video e sotme. Këto ishin gjërat që unë kisha blerë, uroj t'ju kenë pëlqyer dhe juve, ju dua shumë, ju përqafoj, dhe shihemi në videon tjetër, deri atëherë, shumë puthje nga unë, bye!